urojmë që të shkon puna mirë deri në... Debati sot në publik për draft rregulloren për shërbime komunale të oferizajt zgjati vetëm pak minuta, pasi edhe kësaj here, si në shumicën e takimeve të tilla, mungoi prania e qytetarëve. Të pranishëm ishin kryesisht zyrtar dhe inspektor komunal, të cilët dhan disa sqarime bazë rreth kësaj rregulloreje. Krye inspektori komunal Ridvan Berisha tha se një rregullore e tillë ka qenë në fuqi në vitin 2004, por që përgjegjësinë për zbatimin e saj e kishte KFOR-i dhe policia e Unmikut. Sipas tij, kjo rregullore ka qenë e pabalancuar, prandaj ekzekutivi komunal ka iniciuar këtë draft rregullore, zbatimin e së cilës do ta bëjnë inspektorët. Në këtë rregullore, siç e cega më lart, kanë qenë zbatuar shumë faktorë, shumë institucione, tash janë më inspektorët. Edhe janë thuja se të gjithë inspektorët që janë mrena sektorit inspektoratit të fillu me veterinar, sanitar, ndërtimit, po ata që janë ma kompetent janë normal inspektorët komunal. Po ashtu, me këtë regulore, kanë qenë të parapon gjobat me dëqmarë, me një përmënyre që ka qenë e paralizushme, edhe procedura ma të tjeshme ka qenë të inicuat bëhëm për mes gjykatës. Paramendojë një regulore komunale, nuk ka posë gjobë administrative, që që do të hyra që realizohen nga kjo, të paktën të hinë në komunë, jo të shkojnë në këshillë gjyqësor, apo ku shkojnë nivel qendror. Ti posë parasysh që dha shumë elemente, po ashtu kemi bo edhe plësimin e disa pikave, për shembull me ligjin e ushqimit, ka qenë një ndër pikat kryesore që ne as në udhëzime administrative, se kemi posë, për shembull te X megamarketet, ku kemi produkte të dëmtuara, të skaduara, me këtë rregullore e kemi caktuar që duhet të ketë një depo të veçantë ku duhet ruhet ai mall deri në konfiskimin dhe azhësimin e atij malli. Po ashtu kemi cek si pikë 3 kanë qenë edhe ekspozimi i produkteve ushqimore dhe ushqimore në hapësira të jashtme. Ka qenë indirekt e prekur me ligj të ushqimit, neni 15, po ka qenë si ndërsi ku thotë ndalohet ekspozimi i produkteve ushqimore në hapësira të jashtme dhe të ekspozuar nga rrezet e diellit. Po për jo ushqimoret nuk kemi pasur. Në më thonë, janë të pika që inspektorati ka paracisën, kemi gjithë zbatushmëri, asë në uzemë administrative, asë ligjet kompetente, dhe i kemi futë po në këtë regulore. Pas përfundimit të këti takimi, i cili nuk zgjati më shumë se 10 minuta, reagoi organizata jo qeveritare INPO. Shpend Mustafa nga kjo organizat, thasë në këtë debat, pos qytetarve, do të duhej të ishin edhe bizneset, pasi që kjo regulore i atakon direkt ato. Por, si që shpre aji, ka dështuar njoftimi i qytetarëve për organizimin e këtij debati. Shihet që Komuna Ferizajt po dështon në organizimin e mirëfillt të diskutimeve publike, edhe në vetë kuvendi komunal, institucioni kuvendit komunal, po dështon që të organizoj takimet cilat i ka për detyrë dhe me cilat mandatohet nga ligjet në fuqinë në Republikën e Kosovës për të diskutuar me qytetarët dhe për të marrë zërin e qytetarëve. Mungesa e pjesëmarrjes sot me të qytetarëve tregon që ata nuk kanë qenë të informuar. Besoj që çdo qytetar i cili dëshiron të di më shumë për atë se si komuna do të ofrojë shërbimin ndaj tyre dhe se si duhet ata të veprojnë ka shi dispozita ligjore të cilat ofrohen nga institucionet publike do të vinë sot të diskutoni për këtë draft rregullore. Të ta shihni draft rregulloria ka shumë pika në të cilat lidhen direkt me objektet afarisë, domethënë me biznesin në Ferizaj, edhe vetë ato do të kishin një interes sot për të qenë këtu. Por mos informimi i tyre e bën që sot të mos ketë pjesëmarrje të kënaqshme por fort pjesëmarrje në këtë diskutim publik. Kjo është e dëmshme pikësfori për vetë demokracinë, por edhe në të njëjtën diskutimet e tilla nuk i plotësojnë as standardet minimale të ushqimit publik. Ndonë edhe për të thënë sot për ta bërë sot për sy e foqe, nuk mund të bëhet as për sot për sy e foqe në të diskutim i tillë, ku nuk është fore publik, ku nuk ka fore qytetarë edhe vetë mundet të bëhet një tek për me cilën nuk zbatohen as standardet minimale të diskutimit publik që ekzistojnë në Kosovë. Kryesuesja e kuvendit komunal, Kristina Gashi Bityqi, e cila udhëhoqi këtë debat, tha se kjo draft rregullore do të kaloj edhe në për disa filtra të tjerë institucional, para se të del për miratim në Asamblen Komunale të Ferizajt.